na shpushtuar studio edhe unë po merrem me një gjë. Edhe unë po merrem me një gjë. Unë po nxjerr gota dopim. Kurse unë do të thonë ju po luan, do luash bilardo ose për shembull bowling, jo, është i vogël, po jo, është për një gjë tjetër plotësisht. Për shembull, ke mendime konfuze. Edhe nuk do të flasësh me veten pasqyrë. Fol këtu dhe merr një përgjigje madje. Jemi në atë moment ku ne flasim për gjëra të çuditshme, por sot do të cilim dhurata super çuditshme. Ja, do doja ta ktheja këtu, të vinë të gjitha, ja, duket mirë përgjigjet. Duket, ja, duket apo jo përgjigjet. Përgjigjet këtu, po ta tundim e pyet për një gjë dhe të kthem përgjigje. Edhe ti sqarohesh me veten. Gjithsesi, menduam që të flasim paksa për dhuratat e veçanta, sepse jemi në festat e fundvitit dhe të gjithë jemi të predispozuar për të bërë dhurata. Ka njerëz të cilat i duan shumë dhe që duan vendin ku të drejtohen ose jo. Stella e ka gjetur dhuratën, do t'ja bëj unë dhuratë. Ngrije pak. Kjo është kam një dhuratë ekskluzive për Klevisin, nëse mbani mend. Erës tjetër i kemi dhënë një solaps gigant, fantastik, shumë bukur. Po ka filluar të bëj gabime dhe duhet i reduktoj këtë, kështu që duhet një laps gjigant me një super gom që të fshi gafat e tij. Ne jemi në studio Bes, mirë se vjen, kënaqësi që je prapë me ne. Na shpërqendron sa herë vjen Besi. Besi dhuratat pa parë, nuk e di regjia e ka parë orën që është bashkangjitur në tavolinën tonë. Ku ke shocat? Shpejto? Me radhë, Bela, me radhë që të mund t'i kuptojmë të gjitha. Shumë e veçantë, unë nuk isha rastisur ndonjëherë që të shoh një orë të derdhur. Po, kjo është nga veprat e Salvador Dalis, që quhet Ora Dalí, kështu e ka dhe emrin, dhe është nga veprat e Salvador Dalí që janë sigurisht të derdhura. Dhe kjo një është një nga orat më të preferuara, duke qenë se është dhe veçantë. Preferohet, publiku e njeh e kërkon, e njeh dhe kërkon, sidomos kur i komunikon që është nga veprat e Salvador Dalí, atëherë është çik më ndryshe. Ndërgjësohet më shumë për ta patur si dhuratë. Është një orë që nuk do gosh në mur. Kjo është gjë më e mirë. Mund ta vesh. Gjithë vend se vendose. Po. Mund ta vesh te skrivania, te tavolina, me një raft, domethënë është gjë e lezetshme. Te komodina e ke afër. Kudo. Shumë interesante. Regjizori, duke qenë se nuk përdor alkool, po nuk përdor fare, e gjeti veglën e tij më të mirë për të shkuar drejt alkoolit. Kështu që shkojmë, mund të ikësh pak nga plani. Faleminderit. Për të parë se si funksionon ruleta e pijeve. Në fakt mua më kujtua klipi Ermal Mamaqit, i cili ditët e mia. E ka patur këtë ditët e mia. Besi le ta shpjegojmë pak për publik. Atëre, çdo gotë ka numra. Dhe the stars say no. Yjet thon jo, Besi nuk është i lumtur me ne. Shumë i lumtur, do të vëni një ndonjëherë. Po jo, se i fola gjatë rrugës. Ai fola rrugës e bëra konfuz. Pritja, stimin e mëngjes, të gjitha këto problematikat. Kjo biles në fakt e ka atë që ajo pyetje, ajo përgjigje të dalit çik me vonesë, sepse ka një ujë me ngjyrë të zezë dhe ajo është blu. Dhe ka që të dalit çik me vonesë të të lëve nank, është si puna filxhanit, që shef e shef edhe thu 6 milion gjëra. Na bëri superstisios. Ose natën duket edhe më mirë, se ne kemi dhe efekt drita, zonë e shoqën, errësirë domethënë, duken si ja, këtu duket fantastike. Focus on us again. Ja, e lexova tani, e gjeta sepse duhet të mësohesh edhe me këtë dhuratë veçantë, si çdo gjë tjetër. Vetëm dhuratë me alkool s'ka nevojë ta marrësh dorën sepse janë gati, vetëm zgjidhje. Mjafton të mos të dish një dy herë dhe pastaj e merr dorën vet, nuk është nevoja. Dhurata që Stelës i pëlqen ai shumë. Super goma, sepse po vrisja mendje çfarë do të bleja Klevis. Mos u harxo. E gjeta zgjidhjen. Mos u harxo. E gjeta zgjidhjen pa provuar as relaksin që ka marrë herën e parë. Jo më tani. Pra, u thash të shoben goma për të shkë gabime tani. Po, s'ka problem, s'ka problem. Shumë interesant. Gjithmonë më duhet të bëram pak fillat dhurata. Ja, e shojmë. Vetëm sa për ta pref lapsin. Me çfarë prifet vërtet? Me shpatë. Duhet të gatë të bën mobilje. Me shpatë. Nuk keni pref se ju që ta pref këtë laps. Ajo është pref se me fik normalisht. E po. Në fakt po ta shohim, ja, duket. Mund ta hapësh. Jo se le të jetë për dhuratë, mos ta nxjerrim jashtë funksion. Bes, sa të impenjuar i ke parë, le të themi, shqiptarët në përgjithësi të gjithë grup moshat për të bërë dhurata në përgjithësi, për të kaluar më pas se sa i preferojnë ata këto të veçanta që janë shumë, domethënë. Ne duke qenë se i kemi edukuar në fillim, sepse dhuratat ishin standarde, jo këmisha, jo kollare, jo kështu, dhe kjo ishte një gjë komplet e re, dhuratat e veçanta dhe kështu.
Dhe ishte një punë risku. Sa për t'i mësuar me idenë që ekzistojnë edhe në Shqipëri këto lloj dhuratash. Po, tash është çike vështirë se duhen gjithmonë gjëra sa më të veçanta, sa më të veçanta. Ne keni ju punë për të përzgjedhur. Për të përzgjedhur. Në fakt të jepet mundësia që të vinë të kërkojnë një dhuratë, të tregojnë karakterin e individit që do t'ja dhurojnë dhe ju t'ja këshilloni apo vinë me ide të qarta që këtë dhuratë çfarë do duat t'ja bëjnë një person? Ka shumë njerëz që vinë me ide të qarta, pasi vinë, i shohin, piketojnë, vinë prapë. E pra, e kam bërë një xhiro më parë, do të thënë e di se çfarë ofroni ju normalisht. Por ka edhe nga ato njerëz që vinë dhe ne i sugjerojmë diçka për shembull. Diçka domethënë pyesim mirë për personalitetin e personit, sepse nuk mund t'i bësh diçka fani një personi që është shumë serioz. Ose nuk e njeh për shembull. Për shembull drejtorit, kurse si nuk mund t'i bësh atë të alkoolit. Pompën e alkoolit. Se çfarë kisha, mund ta mbushim me lëng frutash në fund. Unë do t'ja bëja ti, po do t'ja bëja. Por do jepja dilit. Do jepja dilit. Dhurat, po. Drejtorit. Për të qetësuar, për të fshirë gjithçka në mbrëmje është ideja dhe të flenë të qetë. Ta stakoj trurin. Gjithsesi, është shumë interesante. Janë më të predispozuar të gjithë pa le të themi pa ndikim moshe apo janë të rinj, fëmijët, kush i preferon më? Çfarë, domethënë, cilat mosha mund të gjejë realisht dhuratat e këtu? Duke filluar nga cila moshe deri në çfarë moshe? Nga mosha 14-15 deri te mosha 50-55, edhe mosha më lartë, po kryesisht kjo është mosha kur gjysheve, çfarë mund t'i bëhet dhuratë për shembull? Dilit, gjyshe ka arruar në tek. Vazhdosh. Gjysha mund të jetë 50 e sa vjeç, Klevis? Nuk flas për gjyshet e reja, flas për ato që janë mbi 120 vjeç, kohët e fundit në Shqipëri janë shtuar goxha shumë. Mirë, shumë mirë, jeta. Jetë le të ketë, dhurata le t'i ofrojmë. Gjithsesi shaje edhe triko nuk mund të gjejmë, përse ose në formë teknologjike ka, jo. E, ndo një shalë elektrik. Dhurata që në pretendojmë se i mbajmë vetëm të rinjt, mund t'i marrin... Mund t'i marrin... Mund t'i marrin gjyshet, edhe gjyshet. Shumë interesante. Bes, kushton sot të bësh një dhuratë të veçantë? Jo, nuk kushton. Çmimet janë të arsyeshme. Sepse ka çmime ndryshme, ka dhe dhuratat veçanta që kushtojnë, po ka dhe dhuratat veçanta që... Janë të përballueshme dhe ke mundësi zgjedhje pra. Çmime mesatare për shumë, është okej. Çmime mesatare për çdo moshë, për çdo grup, për... sepse edhe produktet unike përzgjidhen duke ditë se sa e mban xhepi shqiptarëve. Nuk mund zgjedhim ne gjëra që nuk... Që dini që do t'ju mbesin në dyqan për shumë. Jo, s'është puna që mbesin në dyqan, puna është ja, janë përzgjedhur produktet duke studiuar edhe ku dëgjon, domethënë, të ardhurat për frymë edhe e qartë, sa janë mundësitë për individuale për bërë dhurata. Individuale që të përfitojnë gjithë, jo të përfitojë vetëm një grup i caktuar ose një grup high class për shembull. Është një ne jemi një vend që të gjithë mund të përfitojnë, ka dhurata nga 300 lekë të vjetra. 300 lekë treja, 3000 lekë domethënë. Edhe vazhdojmë pastaj deri te elektronike që shkojnë deri 35000 lekë treja ose 350000 lekë vjetra domethënë. Që është maksimumi. Shpenzojmë ne për një dhuratë të mirë. Po shpenzojmë. Nëse dhurata është me të vërtetë shumë e mirë, me të vërtetë ia vlen dhe me të vërtetë ideja, ne mundohemi që çdo dhuratë ta lidhim me diçka. Dhe kur ne i sugjerojmë njerëzve, i sugjerojmë edhe funksionalitetin ku ta përdori, se mirë, unë po e marr këtë gjën. Por çfarë do bëjmë me këtë? Me këtë do e përdor, me këtë do e luaj, kështu që por çfarë blen? Dhe këtu kuptojmë se cila do të ishte dhurata e duhur. Po, mundojmë të sugjerojmë dhe njerëzve emocionin që njeriu do përcjellë kur ta marrë këtë dhuratë, domethënë. Çfarë emocioni për shkakun përcjell kjo? Po kam idenë që po do të luash një herë me këtë Stela. A përpara kësaj, ja të pyesim besën si profesionist. Pastaj të shkosh tek ajo. Kështu ta luajmë me shoca direkt atje. Atëherë luajmë me shoca është për shembull do t'i bëni një kolegu një dhuratë ose një personi një shoku dhe jeni 3-4 veta. Dhe pse kjo mos jetë perfekte, që dhe ju mund të luani ato ditë që i bëni dhuratën, mund ta veni direkt funksion. Në kjo është ideja. Dhe mund ta përdorni për plazh, për gjëra ndryshme. Kuda? Po, kurse dhe je predispozuar të pish gjithmonë. Kurse ora dali, për shembull, mund të jetë një person që është i pasionuar mbas artit, një person i pikturës,
diçka e veçantë, ose dhe një koleksionist orash, do ishte një formë. Një koleksionist orash, një person për shembull që është në dilemë që ku ta vej orën e murit. Më sugjeron diçka që i thoni vërini ku duash, ja ku e ke. Ose marrësin e vendimeve mund bëhet për një mund bëhet edhe për një drejtor për shembull, për të marrë vendimet ose për një person që është i pavendosur që marrëse vendime shka lloj-lloj forma, është rreth tjetër na ke sjell diçka ndryshe. Po, është magnetike. Ndërkohë kësa herë shojmë një formë tjetër të veçantë, pra ka disa, disa funksioni mund tjetë i njëjtë, por vjen në format të ndryshme të gjurat atuaja. Unë duhet të them që shqiptarët preferojnë produktet anti-stres. Po, sepse, me tërë këtë stres normalisht. Jo, stresin unë e kuptoj, se çdo gjë, çdo ditë në Shqipëri me stres. Është stres, e vërtet. Kjo për shumë mund tjetë një anti-stres. Les mund ta kesh edhe në zyrë dhe është shumë interesante për të ngritur nervat kolegës për shembull dhe ti ndërkohë stresohesh. Dhe ne këtë duam të përcjellim. Bën ka dhe zhurmë tipike tastiere. Tipike tastiere, shumë interesante që njerëzit që nuk e durojnë dot tastierën në kompjuter dhe kanë këtë dëshirë në zhurmë mund ta përdorin. Dhe ne këtë duam të përcjellim, duhet të përcjellim emocionin final që personi kur merr dhuratën, një emocion unik, një emocion humoristik që personi knaqet, sepse dhurata nuk është vetëm një proces që unë, një proces detyrimi që unë e bleva dhe këtu mbaroj gjithçka. E bleva dhe këtë mbaroj sepse kam detyrim kundrejt personit, sepse shumë veta këtë ndjejnë dhe nuk duhet ndjejnë këtë gjë, sepse dhurata është një proces që nga fillimi i saj bëhet me dashuri. Personi kur zgjedh dhurata duhet të jetë i lumtur, duhet të jetë në harmoni të plot, duhet të ketë para. Duhet të jetë gjithë qef. Duhet të ketë para. Jo, për sa ka në dyqan, i ka parat me vete, pa diskutim. Po duhet mendoj dhe kënaqësinë që do të marr pastaj nga ai që e merr dhuratën, apo jo. Dhurata nuk duhet bër, për shembull, se ne kemi një parim që dhurata duhet bër e madhe që të ketë sy. Kjo puna syrit duhet të eliminohet, se në dhurata mund të ndërë vogël, po ka një vlerë të madhe. Po, si që është puna diamantit. Ashtu. Që është i vogël dhe është i shtrenjtë. Ne, përveç të tjerave. Kjo, dhurata, vetëm ideja që një personi të ke bërë dhurat, atë person duhet të ngrofi, kjo është ideja. Nuk duhet jetë që shive që dhurata më ka bërë ky. Jo, thjeshtë, çdo dhurat është e vlerësuar dhe duhet t'japë më shumë emocionin se sa dhuratën që më ka bërë ky mu, shive që dhuratën më ka bërë për shumë. Tesh për të kuptuar se sa të shijon për veten tënde, pra, po. Se sa për ta treguar tek të tjerët se shikoj çfarë dhuratë është. Po, po si çdo vit për shembull, njerëzit ka dhe dhurata për shembull që nuk bëhen për shembull. Si ti Klevis. Po. Mund të bësh dhurat për shembull? Çfarë? Jo, e themi ne jemi të hapur, çfarë mund të bëjmë dhurat? E di çfarë, se erës tjetër, Besi, për shembull, u kujtova na ka sjell një zile alarmi, e cila aty të pëlqeu shumë. Kësaj herë nuk na ka sjell alarm për Klevisën. Po se e mban mend, këmbanën alarmin. Ishte nevojshme, më duk mua. E në parë vetëm tani më. Ishte nevojshme, pastaj. Ai personi kur ka qef, s'ka nevojë për alarm, apo jo? Mund të shkoj në zbatim. Kam idenë, ajo zile është më tepër për ata njerëz të cilët janë një grup madh njerëzish dhe duan të ngacmojnë dikë apo duan të rreqin vëmendjen. Kështu që edhe pas here se ne kemi disa lloj zilesh nga ato, ka rrim për toilet paper, edhe kur vin tek ajo zilja e kuqe, thon nuk e thon dot emrin dhe thon duk të kuqe. Duk të kuqe. Është shumë interesante. Mirë, në fakt ne kemi propozuar dhurata shumë të veçanta dhe pyetja ime e fundit është, bëjnë dhurata në përgjithësi shqiptarët për vitin e ri? Bëjnë. E kemi ne kulturën e dhuratës? Ne bëjmë dhurata për çdo gjë, në fakt. Ne duam vetëm të kemi lekë, blejmë çdo herë dhurata. Nuk e kemi problem. Ne bëjmë për Krishtlindje, për vit të ri, kurse për çfarë të mbyllin te Krishtlindje atë procesin. Edhe ne vazhdojmë edhe për vitin e ri. Pra ne kemi dëshirën e mirë, e shekto vetë klientët për bler gjëra. Kjo është më e mirë që njerëzit e kanë dëshirën, pavarësisht se çfarë dhurata bëjmë. Unë i sugjeroj të bëjnë dhurata, jo vetëm të ne, po të bëjnë dhurata gjithandej, sepse dhurata nuk është thjesht vetëm për festa, është thjesht edhe për qef. Mund t'i bësh një personi për shembull, jesh në humor të mirë, t'i bësh një dhuratë, se dhurata është një proces, e thash edhe më parë, është një proces lumturie, nuk është proces. Shkiron lumturi dhe adrenalinë. Është proces detyrimi. Kjo duhet të hiqet nga të ndahet koncepti. Të ndahet koncepti, po. Shumë interesante. Mirë, unë shpresoj që ti flet për dhurata, por shpresoj kaq shumë të marrësh edhe dhurata,
Se ndonjëherë juve të cilët të keni këto dhurata. Ne jemi vetëm persona që smarrim dhurata. Vetëm javim sugjerime. Shpresoj shumë të marrë sa më shumë dhurata dhe të kesh sa më tepër punë me këto dhurata vërtet shumë interesante. Lefëtyr ju ofron gjithçka, kështu që mund të shkoni dhe të blini dhurata për të dashurit tuaj. Faleminderit Besi. Gjithmonë për prezantën tënde dhe që na sjell dhurata që na sjell një bisedë humori dhe të bukur mbi të gjitha. Gjithmonë humor do ket. Nuk as të ndon ndryshe. Festat mbara be, sepse di që është edhe një sezon goxha i fort i punës. Edhe ju keni pas një sezon shumë gjatë. Ashtu, ashtu dhe ne. Prej një viti gati. Do vazhdojmë në janar. Këtu do të jemi. Ju sugjeroj të relaksoheni. Edhe dhemi sa dhurata që na falin busjeshe. Ose na i sjellin këto dhurata, nuk kemi kundra, sugjerimet i morëm. Stela, për të relaksuar unë dhe ti këtë larg, edhe atë tjetër që atë larg, kështu që merr atë topin dhe los në ti. Edhe jenë në regull. Edhe jenë në regull. Unë po dilitoj ca gjëra që s'duen në fillim të janarit dhe jam, ohoho. Dhe të shumë falemderit. Po, e drejt. Po, të mbaroj punë në 2013. Shumë falemderit. Asgjë falemderit. Shkojmë në publicitet, rikthehemi për 30 minutat e fundit, më thonë që s'ka publicitet, ka ndryshuar marketingu, që rëndë si ka. Muzika e mirë nuk mungon asnjëherë, ndjekim dhe rikthehemi.